Fituesi i Big Brother Albania, Luizeli u dënua me një vit burg nga gjykata e Fierit për falsifikim dokumentesh duke përdorur vurën e noterit edhe pasi kishte humbur licencën për të shpëtuar nga sekuestrimi një pjesë të pasurisë së një ishte dënuari për prostitucion në Itali. Vepra penale për të cilën Eli u dënua rezulton e kryer pak muaj përpara se të hynte në Big Brother. Vendimi i gjykatës së Fierit u mor më 2 tetor. Por çfarë falsifikoi Luizeli? Fatmir Abdurrahmanin e hetim pasuror nga prokuroria, e cila i kishte sekuestruar disa prona, tentoi të shpëtoi një pjesë të tyre duke përdorur Luizelin. Me vulat e noterit që i mbante edhe pse kishte humbur licencën, ish banori Big Brother bërë një dokument të falsifikuar notarial, sikur 210.000 euro Abdurrahmani kishte marrë hua tek dy persona të tjerë. Këtë dokument ish i dënuari për prostitucion e depozitoi në prokurori, por hetuesit kryen verifikime në arkivat të notarisë ku gjithçka i rezultoi falsifikuar dhe dokument i manipuluar mbi të dhënat e një qytetari tjetër. Luizeli ishte hequr licenca në vitin 2021 nga Ministri i Drejtësisë dhe në prill 2022 janë tërhequr dokumentet dhe dosjet. Luizeli mbante vetëm vulën e njomë të thatë, të cilën dorëzoi në muajin maj, 3 muaj pasi kishte firmosur dokumentet e ishte dënuarit. Vendimi i gjykatës së Fierit pritet të apelohet nga këngëtari në gjykatën e apelit, e cila pritet të vendosë nëse do të lërë në fuqi vendimin, ta ndryshojë apo ta shpallë të pafajshëm. Nëse mbahet në fuqi vendimi i shkallës së parë, atëherë Luizeli duhet të shkojë në burg. Ndërkohë, për Abdurrahmanin gjykata caktoi 18 muaj burg.